lloj ma Ai the bir goja, ai the bir goja, ai the bir goja, mashtruve, i the bir goja. Dhe një femre tjetër nuk e kupton ti bir goja. Sepse the bir, po me kohë pastaj. Se the bir shumë po me kohë pastaj. E more vesh? Mateo, a ka mundësi mos mu përzit, lutna, edhe jam të fol me Hajde pra do me justifikua jo. Do vjen era si person në mirë, nuk do të vjen era, por vjen era thjesht, për shembull, një për shembull. Ta duket sikur po bërtasën, unë thash a ka mundësi të qetësoni, thash, thash as kush ka faj, as kush s'ka faj. Ti më lali, e di ti që ke po faj, e di që ajo është gabim dhe E di se këtë balle, kërceje, e di se këtë balle, kërceje. Dhe e di sa e di që ne si jena përgjigj keq aty për herë, edhe pse ishte shumë keq, ajo e di kjo vetë, me thënë që hajde shife Fajin e keni ju që punoni me nxirr keq O, me Brike, me kësi lloj gjana. Po të nxori keq me Briken, o Briken, nuk është Po mos kurse i që ke thënë ju, edhe mos kishit thënë si gjana. Tashi, e ke thënë ti të vjen era, o Briken, jo una. Nuk ja vyt Unë si ftu jo me Briken, mos më shtyr, nuk ja mos më shtyr se ka për dash tipi, o Briken. Jo Briken, jo Briken, jo Unë nuk kam thënë ke çarshafat, Briken, ke çarshafat, jo, nuk ta shtafu kush njeri mu, dhe mu era gojës nuk më vjen.